me të vërtet, ka plot turist, ka aktivitete të ndryshme, duke fikë se i përvazhdon me aktivitetet e ti, përvazhdon me shfaqjen e filmave, turist të shumë, të cilët pëndjekin gjitha aktivitetet, dhe tashmë e kemi këtu pranë me është Burim Sallauka, nën kryetari i Odës dhe Hotelirisë të Kosovës, me cilin do të bisedojmë për efektin e dokufesit, por edhe gjitha ato që kjo zyre këtu në Prizren, pra e Odës dhe Hotelirisë në Prizren ka përgatitur, se sa po ndikojnë turistët për qytetin e Prizrenit në ekonominë e vendit. Burim, faleminderit shumë që gjetë ku në këtë mëngjes të jesh me shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Mirë më njësë, Nora, falimderit edhe për jush që patët në dëshirë më naftu me bashkëpërisidu më juve. Sa ka ndiku Dokufesti? Është edicioni 23 që pëmbahet, keni ko që e për cilëni, cilat janë ndryshimet? Po, në vazhdimisht e për cilëm, ka mbi dy dekada që është bëhë tradicional Dokufesti shumë nga bota artit e kulturës, dhe ka shumë frekuentim për gjithë botës, njerëz nga gjithë bota. Është ndoshta një ndryshim këtë vit, kemi një mbigarkesë të qytetit e shohim. Po, si që, mbingarkesat gjithmonë janë këtë kohë në qytetin e Prizrenit, sepse ka që vinë nga gjithë bota, ka nga bota shqiptarë, nga diaspora, që se cili vashkëdhetarë që jetonë dhe vepronë në botë, të paktën kur vjen e viziton Kosovën, në vendlindjen e vetë, vjen s'paku njëherë në Prizren. Është u tha dhe tanë më të shumë, ta sepse gjdo ditë keni kontakt të drejtë për drejtë. Ka dhe tartë. Po, shi që, bashkëdhetarë më shumë të kërkoj, mungesa më madhe në Prizren dihet, janë parkingjet, nuk kemi parking, në, dhe më nuk kemi një parking që mund të, ose kemi shumë pak parkingje private në për zonën e Qytetit. qytetit Prizrenit. Kërkesat janë për parkingje, për ndryshe nga ona e hotelerisë dhe gastronomisë kemi, nuk kemi hotelet mjaftueshme që kërkojnë resortet mëdhaja ato. Për ndryshe nga restoranet janë shumë të knasën. Dije që për qytetit Prizrenit ka tradit shumë të madhe për mikpritjen, e ngrasë ju bënë për ushimin e tjera. Nalëm e pak të kë ajo se sa ndikon në ekonomin e vendit, gjithë kjo atmosferë, gjithë ky muaj i aktiviteteve të shumta, ndikmon edhe bizneset e vogla, ndoshta që paka shumë të ecin për para me aqë sa munden. Në gjë, kjo muaj është jashtëzakonshëm, ndikon shumë në qytetin, dhe më thonë njerës që veprojnë në qytetin Prizrenit, sepse i vinë për këtë bozës që tash më herët edhe kanë punë tjerë zakonshme. Më thonë, ndryshon krejt diskursi i punës në Prizren. Kemi kapacitetet të mjaftueshme të durojmë kaq shumë turist? Po tash për momentin jo, nuk kemi, sepse ka shumë. Më thonë, gjitha, është qyteti Prizrenit që është plot, shijet që është plot, po janë edhe qendra tregtore që janë shumë plot, më thonë, si galeria, obiqashia, janë gjitha plot. Më thonë, kemi edhe nuk kemi. Kemi se për shkak që këtu qendrat e komerciale ose qendrat e këtore ndihmojnë turistat për me shku me vizitu se një turist kur vjen edhe viziton qendrën e qytetit Prizrenit, e ka dëshirë me shku edhe me një qendër. E tash dihet që Prizreni i ka që në qendrat më të mira të Kosovës janë, sidomos verës, janë qendrat më të mira që frekuentohen edhe kanë njerëz më së shumti. Përpas zonës së qytetit, që kemi turist plot, kemi edhe një zonë periferike. Sa janë kërkesat nga turistët që të vizitohet edhe ajo pjesë? Po, në gjithë është pjesa e Zhupës, që thëmë na, ose si që njojnë komplet bota shqiptare, pjesa e Prevallës. Atje ka shumë frekuentim të njerëzve që oferta me kërkesë nuk përputhet. Do të thonë restorane ka mjaftueshëm, por nuk ka resorte. Mungojnë hotelet e mëdha që. Pse është kjo? Pse kemi një mungesë të tillë duke pa që kërkesat janë të shumta? Kemë mungesën që ka interesin të jashtëzakonshëm për zhvillimin e Prevallës, sidomos nga ona e sektorit privat. Do të thonë Prevalla është e prit një projekt që më votuan parlamentin e Kosovës, projekti i maleve të Sharit.
edhe në atë projekt përfshihet edhe ridizajnimi i Prevollës. Si do të thonë, ka dikon 70 hotele që njerëz presin me madh, si komuniteti i asaj zone, do të thonë, ka pas diskutim publik, edhe janë kon gjithmonë, të gjithë janë kon pro atij projekti. Tash presim nga Parlamenti i Kosovës ta votojë atë projekt edhe të zhvillohet Prevolla. Sepse na e dim që shumë shpejt kanë marrë lojrat edhe me zëtare, kështu që na kapaciteti i hotelit është për të ardhur keq shumë në Kosovë, dikun janë 14.000 më zgabofsha shtretër gjithë Kosovën, që na nuk i përmbushëm, deri me tani nuk i përmbushëm për ato lojra. Më thonë, do të mënyrë urgjente të investojmë në hotele për shkak që i kemi edhe lojrat më zëtare shumë shpejt. Sa kanë një guid vetë turistët që vinë këtu, sepse për bashkë adetaret e dim që i njohin vendet në qytetin e Prizrenit. Keni ju, ju kontaktojnë juve, apo e kanë guidën e vetë? Jo, ata vinë me guidë, do më thonë, i kanë edhe cicironat e vetë. Kemi shumë nga, tash, ma heret, po kemi edhe nga Shqipëria, kemi që shumë i falenderojmë gjatë sezonës të verës, ose sezonët të dimrit vinë gjithë thuja se nga gjithë zonët e Shqipërisë. Ata vinë me guidë, por prapë në kohën e, për shembull, në kohën e pushimit, o kohën e Krishtlindjeve, kohën e vitit të ri, na nuk na përputhet thash oferta dhe kërkesa. Kemi shumë kërkesa, kurse na shumë pak i ofrojmë aty. E kam fjalën në akomodim, në fjetje. Çka mas gjithë sezonit veror? Ka pushime për juve, për qytetin e Prizrenit, apo vazhdojnë më pas edhe praj kemi edhe fundin e vitit që prap kemi bashkë atë detar? Qytetin e Prizrenit frekuentohet vazhdime 12 muaj, ndoshta krasim se si që janë qytetet e tjera, po frekuentimi më i madh është verës, pra në verë, së në mas vera, edhe dimri, që thash më herët, që cek edhe më herët. Unë shumë për të falenderoj. E di që je në vlugun e punës, sepse jo letë herë mund të përballosh gjithë këtë atmosferë, po cila do të ishte ajo përgjegjësia jote, ndoshta që do të mund t'ju ndihmonte edhe juve që të kemi më tepër turistë. Po përgjegjësia ime është që kërkesat që i bëjmë në udhët ose shoqatat për zhvillimin e turizmit i kanë parasysh si Komuna Prizreni, si Qeveria Kosovës, se nuk janë kërkesa që janë domosdoshme me bon. Që ato, kërkojmë nga ta që të ketë një parking për qytetin e Prizrenit, që mos kenë problem turistat, edhe nga Qeveria Kosovës që cega ma herë të kenë pak më shumë angazhim rreth këti projekti në Prevoll, jo vetëm në Prevoll, po edhe në rrugove kudo që janë, që të bojnë njërë urgente për zhvillimin e këti vendit. Për unë të falenderoj shumë edhe njëherë, ndoshta do të takohemi sërish, sepse verën e kemi të gjatë. U pa tjetër për mdjetë dhe prej radiovizionit të RTK-s, të radiovizionit Kosovës, jeni të mrekullushëm. Faleminderit shumë. Atëre, Alketa dhe Agron, ishte kjo linja jonë pra nga qyteti i Prizrenit. Për gjitha informacionet të tjera gjatë ditës do të vazhdojmë të përcjellim, si për aktivitetet e Dokufestit, i cili po vazhdon të mbahet dhe pak ditë pra do të përfundon, dhe për aktivitetet tjera. Unë juve ju pres në Prizren, mos thuni që nuk jo kemi thirë.